Redion, dhe një pyetje të fundit. Putin para pak ditësh deklaroi se vetëm 2025-ën Rusia ka pushtuar rreth 5000 km2 të tjera të Ukrainës dhe kërkon ta vazhdojë luftën pasi dhe linjat mbrojtëse të Ukrainës janë duke u spostuar. Është Ukraina në gjendjen e saj më të vështirë që prej fillimit të luftës? Nuk do thoja që është në gjendjen e saj më të vështirë, sepse ka qenë pak më keq disa muaj më përpara, ndonse nuk kemi patur një avancim të rusëve, por pavarësisht këtyre 5000 kilometrave të tjera të marrë, unë do të thoja që në tërësi avancimi që kanë bërë trupat ruse, që pas atij 3 javësh të parë të fillimit të luftës, ka qenë relativisht i vogël. Në fakt, 80% territorit e kanë marrë në atë periudhë dhe pjesa tjetër ka qenë një avancim i linjës para dhe mbrapa, le të themi. Thënë këtë, duhet kuptuar që edhe Rusia është duke zhvilluar një luftë e cila është duke i ngrënë resurset pak nga pak. Inflacioni në Rusi është rritur jashtëzakonisht shumë, pavarësisht se shifrat zyrtare tregojnë diku tek 20%. Në realitet, nëse do të shikohen normat e interesit të bankave ruse që kanë vajtur deri në 35-40%, dhe mendohet që nëse ky konflikt do të vazhdonte edhe për rreth një vit, pra në verën e vitit tjetër, Rusia do të ishte në një pozicion akoma më të vështirë. Sigurisht pastaj unë mendoj që kjo i shërben shumë mirë Shtetet Bashkuara të Amerikës në radhë parë, sepse konfliktin e ka larg, është duke shitur armë në Europë dhe nga ana tjetër është duke mbajtur gjallë kërcënimin për europianët që nënkupton një nevojë për siguritizim të europianëve, pra të investohet më shumë në NATO, të investohet më shumë në armatim, një pjesë e madhe të cilit është duke ardhur nga Shtetet Bashkuara të Amerikës. Është për fat keq, domethënë që Ukraina është sheshi që është bërë për shesh në këtë rast, dhe nga përplasja e interesave të mëdha të superfuqive. Por mendoj që sa më shumë kalon koha, dhe sa më shumë mobilizohen vendet e Europës, që është një trend që ne po e shohim gjithmonë më shumë tashmë, probabiliteti për të anuar balancën në krahun e Ukrainës rritet në të njëjtën kohë. Pra, është parimi i luftës, pak a shumë, sa më shumë zgjat luftimi, mbrojtja fiton avantazhin. Dhe unë mendoj që eventualisht sanksionet e mëdha, dëmtimi ekonomik i Rusisë, kjo lëvizje tepër e vogël në terren, si dhe forcimi gradual i Ukrainës do të bëjë një front të vështirë për të kaluar nga Rusia, që rrjedhimisht do ta detyronte atë që të ulej në tryezë. Se kur ne nuk e dim, sepse lufta mendoj që do mbaronte shumë shpejt në fillim nga Rusia, pastaj mendoj brenda vitit do kapitullonte Ukraina, zoti Trump do zgjidhte për një ditë. Pra ka shumë të paqarta, por duket që trendi tregon që eventualisht kjo do të arrijë në një ngërç që nuk do të avancojë më dot dhe rrjedhimisht kemi negociata për paqe. Profesor Mema, ju falenderoj shumë për kohën tuaj në mbrëmjen e sotme. Faleminderit. Redion, të falenderoj dhe bashkë kthehemi për të analizuar pikërisht raketat Tomahawk. Faleminderit, ndahemi për pjesën e parë për të rikthyer pas publicitetit.